Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka ripërsëritur se lajmet e rreme dhe fushatat dezinformuese e Serbisë për masat e reciprocitetit lidhur me targat dhe dokumentet e identifikimit kanë çuar deri tek vendosja e barrikadave dhe dhuna që pengoi lirinë e lëvizjes në pjesën veriore të vendit. Në një postim në Twitter, Kurti ka publikuar fjalimin në gjuhën serbe që dje mbajti në mbledhjen e qeverisë e ku qytetarëve serb u jep sqarimet e dura për aksionet e qeverisë të cilat Kurti i vlerëson të bazuara në ligj dhe në marrëveshjet e pajtuara më herët në Bruksel. Prokuroria themelore në Feriza i njoftoi se në bashkëpundim dhe bashkërendim me institucione tjera po e vazhdon edhe sot operacionin për identifikimin dhe regjistrimin e shtëpizave në zonën e Brezovicës. Në operacionin e sotëm i pranishëm është edhe Inspektorati Qendror i Pylltarisë për shkak të dëmtimit të madh të pyllit në parkun Kombëtar Sharri në zonën e Brezovicës. Qëllimi i këtij operacioni është identifikimi i ndërtimit të gjitha objekteve në zonat e mbrojtura të parkut Kombëtar dhe nëse ato posedojnë leje ndërtimi apo janë në pajtim me ligjin, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Lëvizja vetëvendosje në Prishtinë ka reaguar lidhur me tenderin 12 milion eurosh për këshilla konsulencë të shpallur nga kryetari për Parim Rama. Në një konferencë për shtyp shefi i grupit asamblistëve në Prishtinë Gzim Sveçla, tha se kjo kontratë është e dyshimt pasi ka kostot të jetë të lartë dhe është favorizuese. Sot Prishtina është në gjendje më të keqe se para 8 muajve. Problemet e qytetarëve janë të njëjta, vetë se tash janë më të shumta në numër dhe më të thella në përmbajtje. Janë probleme reale, elementare dhe të thjeshta, janë të përditshme. Këto probleme në realitet janë të zgjithshme, sigurisht. Mjafton të ketë vullnet mirë dhe vizion, por që fatkeqësisht, kryetari dhe ekzekutivi i Prishtinës nuk i kanë, as vullnetin e as vizionin. Qente ndacak, mbeturinat, mungesa e ndriçimit publik, shërbime komunale jo cilësore, janë dukurimet e cilat po ballafaqohemi çdo ditë, e cilat nuk ka nevojë për konsulenca 12 milionshe, po për zgjidhjen e tyre duhet punë konkrete dhe përkushtim. E vërtet që disa nga problemet janë të trashëguara, por asgjë nuk është bërë për zgjidhjen e tyre, e disa probleme tjera kanë ardhur bashkë me përparimin. Në me ekspertët, juristë dhe të prokurimit brenda levizit dhe grupit tonë të asamblejzve, jemi duke shqyrtuar dhe analizuar gjithë dokumentacionin për këtë kontratë të dyshim dhe për hapat të cilit do t'i ndërmarim, do t'i njoftojmë juve dhe opinionin në ditëve në vazhdim. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj ka bërë omazhe të varret e heronjve Elton Xherka përmet vula në varrezat e dëshmorëve në Gjakov. Mehaj ka shkruar se për lirinë e Kosovës gjurmë të shpashlyera ka lënë rinia Gjakovës. Ata asesi nuk u pajtuan me shtypjen dhe terrorin që ushtronte regjimi serb. Janë ata që mbi supet e tyre morën barën për ta çliruar vendin, ka shkruar ministri Mehaj. Ish komandant i zonës së Dugagjinit, në një herë shkryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ka bërë homazhe tek varrezat e heronjve e dëshmorëve në Gllogjan dhe Irzniç të Deçanit. Haradinaj ka kujtuar të rënët duke theksuar se 11 gushti i vitit 1998 ngjall kujtimin për qendresën titanike të djemve të Dugagjinit në betejat heroike për mbrojtjen e pozicioneve të luftës. Në ofensivën e ashpër mbi Zotroj, vullneti për liri, deri në Vetflem, ka shkruar Haradinaj. Vazhdojmë me lajmet të tjera, një person ka vdekur brenda 24 orëve të fundit në Kosovë si pasojë COVID-19. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se të enjtën janë regjistruar edhe 780 raste të reja të infektimeve nga 2279 testime. Numri i rasteve aktive në tërë vendin është 7221 raste. Ndërkohë brenda 24 orëve 58 persona kanë marrë vaksinën anti-COVID. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi tha se nuk janë vetëm pagat e ulta arsye që mjekët po largohen nga vendi. Në një intervistë për emisionin aktual në RTK tha se arsye kryesore pse mjekët po largohen është qasja e gabuar për shëndetësinë që ka ekzistuar deri tash. Kjo qasje, sipas tij, do të ndryshojë tash e tutje. Janë disa faktorë këtu.
Unë personalisht kom shumë shtetet bashkumet e Amerikës, jo për shak të rogës, që kom pas vogël atër e këto, me që ka qenë për që gjithë tjetë, ka qenë njëtë, po kom shku për shak se s'kom ujtë me arritë potencialin tim njërzor. Shumica, unë besoj, shumica e mjekve, edhe specializantve, ose studentët që marrojnë fakultetin e mjekësisë, ikun nga Kosova për shak se nuk e kanë pa deri me tash, se shteti është kamerat me shëndetësinë. E tash shteti e ka prioritet shëndetësinë. Ju keni pa dje në media, kërë ministri, une me bordin, me gjithë faktorët e ndryshëm, jemi ullë në tavullinë, kemi vizitë, oke, cilat jënë problemet tona matë mëdhaja që da muna me i adresu. Këto nuk kanë mu adresu mërë një ave, nuk kanë mu adresu mërë një vite, po kanë me fillu më adresu shumë kjushtasht, se për i adresojmë, po për me po rezultatin në ty në neve na duhet edhe ma shumë ko. Në anën tjetër, ish-ministri i shëndetësisë Arment Zemaj e ka cilësuar qeverin Kurti si të pa aftë në sektorin e shëndetësisë. Si pa Zemajt, aroganca, mosveprimi, propaganda, pa dëgjushmëria profesionale janë tipare të kësaj qeverie të pa aftë dhe populiste. Pa aftësia qeverisëse dhe mashtrimi po i lë qytetarët pa shërbime shëndetësore, ka shkruar Zemaj në Facebook. Është kjo qeveri që profesionistët shëndetësorë vazhdojnë të trajtojnë me lëmosh, gjersa vetëm për për 2 muaj 108 profesionist shëndetësor kanë lënë vendin, ndërta edhe 36 specializant ka shkruar ish-ministri i shëndetësisë. Ministria Punëve të Brendshme njofton sot se ka kolonat e gjata për të dalë nga Kosova në pikalimin kufitar me Serbinë në Merdar. Pritjet në këtë pik kufitare janë deri në 2 orë, në pikalime tek Dheu i Bardhë dhe në Jarinjë pritjet janë deri në 1 orë. Në të gjitha pikalimet e tjera kufitare në dalje pritjet nuk shkojnë më shumë se 10 minuta, ndërsa në hyrje në asnjërën prej tyre nuk raportohen vonesa. Vazhdojmë informacionet të tjera të ditës, administrata tatimore e Kosovës ka bërë të ditur se të hyrat e përgjithshme nga tatimet për 7 muajt e partë të këti viti janë realizuar në vlerë prej 435.9 milion eurosh. Për derisa krahasuar me një vit më parë, administrata tatimore e Kosovës thot se shihet një tejkalim prej 80.3 milion euro apo 22.6%. Si që theksohet në njoftimin e tyre, administrata tatimore e Kosovës është e përkushtuar maksimalisht që të ketë zbatueshmëri të plotë të legislacionit tatimor në mënyrë që vendit të ketë qëndrueshmëri fiskale. Vazhdojmë me lajmet të tjera, Izraeli për herë të dytë ka shpërndar 90 karroca për personat me aftësi të kufizuara. Këto karroca do të shpërndan fëmijëve në gjithë vendin. Ceremonia e shpërndarjes u bë në shoqatën Hendikos, ku e pranishme ishte edhe ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tami Ziv. Izraeli është gjatë muajit prill, të këti viti i ka dhuruar vendit ton 93 karroca. These wheelchairs are a symbol of the friendship between our countries. Këto karroca janë simbol i miqësisë mes vendeve tona dhe simbol i rëndësisë që ne në Izrael u japim marrëdhënieve me Kosovën. Është gatishmëria jonë për të forcuar këto lidhje jo vetëm me qeverinë, por me popullin dhe fëmijët e këtij vendi. Besojmë se me këto karroca jeta e tyre do të bëhet pak më e lehtë dhe ata do të mund të integrohen më mirë në jetën e përditshme. Këto karroca dhe të shërbejnë fëmijëve me aftësi të kufizuara, si në Prishtinë, po gjithandaj Kosovës, ku dhe të bëjmë shpërndarjen e tyre, gjithë fëmijëve të cilëve ju përshtaten. Sot personat me aftësi të kufizuara, si fëmijët, po thamë si të rriturit, nuk marrin as pajisje ndihmëse, as shërbime tjera institucionale, për pas shërbimeve sociale nga organizatat e ndryshme jo qeveritare, edhe ndonjë mbështetje financiare që e marrin si kompenzim, mujorë për mbulimin e shërbimeve të tyre ditore. Jem shumë të
të lundën që 70 fëmijë të Kosovës, në regionet të ndryshme të Kosovës, do të kenë mundësi të përfitojnë nga këto. Në takimin e parë këtu në prill, patëm edhe kompaninë në cila e ka bërë donacionin edhe cila shpjegoj për specifikat e këtyne karrocave. Shumë i lumtur për këtë bashkëpunim që e kemi me juve, shumë i lumtur që bashkëpunimi me Izraelin dhe vizita e parë e ministrit e Izraelit në Kosovë ishte këtu edhe fillum bashkëpunimin me një kujdes të veçantë ndaj personave me nevoja speciale të veçanta edhe si shtet këtë vit, si që përmendet, kemi shpallëbitin personave me nevojat veçanta dhe do të angazhohemi maksimalisht edhe si qeveri që gjitha politikat tona të shkojnë në drejtim të letimit të jetës së gjithë qytetarëve pa asnjë dallim. Ish presidenti Amerikan Donald Trump ka refuzuar të përgjigjet pyetjeve si pjesë një hetimi të shtetit të New Yorkut mbi praktikat e biznesit të familjes së tij. Ish presidenti Amerikan Donald Trump kishte ngritur padinë në një përpjekje për të bllokuar intervistën në zyrën e prokurorit të përgjithshëm të New Yorkut të mërkurën. Zyrtarët shtetëror akuzojnë organizatën Trump se ka mashtruar autoritetet në lidhje me vlerën e aseteve të tij në mënyrë që të marrë kredite të favorshme dhe lehtësime tatimore. Trump ka mohuar keqbërjen dhe ka quajtur hetimin civil një gjueti shtrigash. Një orë pasi ajo fotografua duke mbëritur në zyrën e Manhattanit, ku morë në pyetje në mbetim, Trump lëshoi një deklaratë në të cilën ai kritikoi prokurorën e përgjithshme të New Yorkut, Letitia James, dhe hetimin më të gjerë. Depozitimi i tij vjen vetëm disa ditë pasi FBI ekzekutoi një urdhër kontrolli të paprecedent në pronën e tij në Florida, Mar-a-Lago, si pjesë e një hetimi të veçantë që thuhet se lidhet me trajtimin e tij të materialeve të klasifikuara. Ndërsa hetimi i prokurorit të përgjithshëm është një hetim civil, një hetim tjetër paralel po kryhet nga zyra e prokurorit të qarkut të Manhattanit që mund të rezultojë në kallëzime penale. Analistët ligjor sugjerojnë se Trump mund të ketë refuzuar të përgjigjet pyetjeve të mërkurën, sepse përgjigjet e tij mund të ishin përdorur kundër tij në atë hetim penal. Ish presidenti u thirr në amandamentin e 5, i cili mbron njerëzit nga detyrimi për të qenë të shpitar kundër vetës në një çështje penale. Pasi të përfundoj hetimi, prokurori i përgjithshëm i shtetit mund të vendosë të ngrejë një padi duke kërkuar gjoba financiare kundër Trump ose kompanisë së tij. Mashtrimi supozuar thuhet se ka ndodhur përpara se Trump të merrte detyrën si president i SBA. Presidenti i SBA-s Joe Biden ka thënë se gazetari amerikan Austin Tice, i cili ishte rrëmbyer në Siri në vitin 2012, është në duart e regjimit të Asadit dhe kërkoi që autoritetet e Damaskut të bashkëpunojnë për lirimin e tij. Prezidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka thënë se qeveria e tij është e sigurt se gazetari amerikan Austin Tice, i cili ishte rrëmbyer në afërsitë të Damaskut në vitin 2012, është në duart e regjimit sirian. Në kohën e rrëmbimit të Tice, ish marinësit, i cili ishte duke punuar si gazetar që mbulonte luftën civile në Siri, asnjë grup nuk ishte marrë përgjegjësinë për rrëmbimin e tij. Biden ka deklaruar se informatat e inteligjencës amerikane me siguri tregojnë se ai pombohet diku në Siri dhe kërkoi nga qeveria e Damaskut që të bashkëpunon në kthimin e tij në shtëpi. Prezidenti sirian Bashar al-Assad deri më tani nuk ka komentuar rreth deklaratave të Biden, ndërsa disa zyrtar tjerë sirian kanë mohuar të kenë ndonjë shtetës amerikan në burgje. Zjarret masive prej dy ditësh kanë përfshirë Francën. Presidenti francez Emmanuel Macron ka paralajmëruar për ndihmë nga shtetet evropiane. Më shumë se 10.000 zjarfikës po përpiqen të shuajnë zjarret e mëdha në Francën jugperëndimore, që ka shkatruar tashmë rreth 7.000 hektar pyje. Zjarri i furishëm pranë qytetit të Bordos ka shkatruar një numër shtëpish dhe ka detyruar 10.000 banor të largohen. Errat e forta dhe temperaturat e larta po vështërsojnë operacionin e shuarjes së zjarreve. Presidenti Emmanuel Macron njoftoi se Austria, Gjermania, Greqia, Polonia dhe Rumania do të ndihmojnë Francën në përballimin e kësaj situate. Këtë verë, Franca me një numër vendesh të tjera evropiane kanë parë një val zjarresh vdekjeprurëse të shkaktuara nga temperaturat rekord dhe thatësirat në të gjithë kontinentin. Vetëm në Portugali, nga temperaturat e larta kanë vdekur mbi 1.000 persona. Në Mbretërinë e Bashkuar, një paralajmërim i lartë për nxehtësinë ekstreme tashmë ka hyrë në fuqi, me temperaturat që parashikojnë të arrinë 37 gradë Celsius në disa zona gjatë 4 ditëve të ardhshme. Vala e të nxehtit do të ndikojë në shëndetin, transportin dhe kushtet e punës, paralajmërojnë autoritetet.
Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.